Qendra kulturore e fëmijëve në qytetin e Lezhës ka mbajtur një koncert të muzikës klasike me violin, flaut, piano apo instrumentat e tjerë. Fëmijët interpretuan disa pjesë muzikore, duke dhënë një spektakël të vërtetë. Ky spektakël u ndoq nga përfaqësues të pushtetit vendor, prindër apo të tjerë të apasionuar pas artit, ndërkohë nën kryetarja e bashkisë Ueda Molla shprehu mbështetjen e plotë që bashkia ka ndaj këtyre aktiviteteve kaq të veçanta. Ne si bashki kemi në vëmendjen tonë promovimin e këtyre talenteve të reja dhe padyshim sepse na krenoni vërtet. Faleminderit shumë. Kote fundit, Qendra Kulturore e Fëmijëve në Lezhë ka tërhequr vëmendjen për aktivitetet e një pasnjëshme, duke ju dhënë mundësinë kështu talenteve të reja të promovohen dhe të provojnë emocionet e skenës që në moshë të re